Faleminderit për interesimin. Dua ta filloj me një falënderim shumë të sinqertë për gjithë mediat për të cilat ju punoni, për pasqyrimin me korrektesë dhe profesionalizëm dhe përgjegjshmëri e qytetari që i keni bërë ngjarjes fundit. Unë sapo vizitova dy ushtarakët, Alton dhe Ardianin, të cilët prej ditës së djeshme janë shtruar në pavionin e toksikologjisë. Këtu jam me shefin e pavionit, Andrinin. Gjendja e ushtarakëve është e mirë, shumë e mirë, do të thoja. Ka qenë kanë kaluar një natë të qetë. Besoj sot janë gati apo jo, patjetër, për të dalë. Nëse duhet ta them me dy fjalë ngjarjen e djeshme, e cila duhet presim të gjithë të zbardhet, por ajo çka ka ndodhur dhe çka kam dëgjuar edhe nga dëshmia e vetë ushtarakëve, tre shtetas të huaj janë afruar ish uzinës mekanike të Gramshit, them ish sepse prej shumë vitesh ajo uzinë nuk ka aktivitet. Janë afruar për të fotografuar. Një prej tyre ka dy ushtarakët tani kanë pikasur dhe i kanë mbajtur në vëzhgim. Një prej tyre ka kapërcyer rrethimin në mënyrë të pa ligjshme, sepse ajo është një zonë ku nuk mund të aksesosh pa autorizim, pra është një zonë ushtarake. Në këtë moment dy ushtarakët duke u ngritur në përgjegjësinë edhe në nivelin e detyrës, i kanë falendëruar se kanë vepruar sipas gjithë manualit edhe siç duhet të vepronte një ushtarak që ruan, ka marrë përsipër detyrën e ruajtjes së një objekti të rëndësishëm ushtarak. E kanë ndaluar shtetasi juaj me pasaport ruse dhe ukrainase, janë tre shtetasit, ka reaguar fizikisht, ka përdorur edhe një sprej i cili ka shkaktuar një lëndim, po pavarësisht lëndimit, dy ushtarakët duhet të thënë që kanë qëndruar, e kanë ndaluar dhe kanë njoftuar policinë e shtetit. Policia e shtetit ka reaguar shumë shpet, kanë kryer ndalimin e këtij shtetasi të huaj. Më pas, jo shumë larg nga Gramshi, nga uzina e Gramshit, janë ndaluar edhe dy shtetasi të tjerë, të cilët ndodheshin në një makinë. Tani çështja është padyshim që është një ngjarje që e vendosur edhe në kontekstin më të gjerë rajonal, edhe gjeopolitik duhet vlerësuar, nuk mund të kaloj si një incident civil i zakonshëm, por ne nuk mund të nxitohemi dhe të nxjerrim konkluzione. Gjithsesi, fakti që është përdorur pra në mënyrë të dhunshme, pra është reaguar dhunshëm nga këta shtetas tuaj, na bën të jemi më të vëmendshëm për ta hetuar deri në fund. Janë shumë struktura, më fal. Janë shumë struktura që po punojnë, që nga inteligjenca jonë ushtarake, policia ushtarake, shërbimi informativ shtetror, policia e shtetit, antiterori, janë tani në pyetje dhe në hetim që të tre shtetasit e huaj, që siç e thash mbajnë pasaporta ruse dhe ukrainase, do presim shohim. Nuk mund të do ketë besoj sot për pak orë ose minuta, do të ketë një deklaratë për ecurinë e hetimeve deri tani, nuk mund të zbart më tepër, duhet bëjmë çik durim edhe të tregohemi të përgjeshëm për të zbardhur, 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 mirë ndjes për përsëritjen. Minimumi që duhet të bëjmë është të kemi çik durim në ngjarje të tilla. E do ta përsëris edhe një herë që jam shumë falënderues për mediat, patjetër. Natyrisht, distancohem nga çdo spekulim politik, është jo normale që ngjarje të tilla të trajtojmë njëllë sikur të ishte politika lokale e ditës, sepse këto janë kritike, edhe deklarime sidomos të faktorëve politik, të institucioneve politike, apo shtetërore, vërehen edhe analizohen dhe komentohen edhe mund të kthehen në një problem shumë më i madh se vetë ngjarja. Kështu që urdhroni ndjes për këtë. Duke qenë se këta turist kishin disa ditë në Shqipëri, nuk ka një informacion inteligjenca jonë dhe shishin nëse këta persona janë bloger siç kanë pretenduar apo janë vërtet rrjet i një spionazhi. Ka informacion, ka patur informacion edhe më parë, pra para se të ndodhte ngjarja, siç e thash, kanë qenë në vëzhgim, ndaj dhe dy ushtarakët tani janë ndodhur në momentin dhe kanë reaguar në momentin e dur. Ka patur informacion, janë mbledhur gjithë informacionet, edhe këto që thoni ju, nuk mund të komentoj tani nëse
një nga shtetasit është apo jo vërtet blogeres, mund ta them unë këtë gjë. Po gjithsesi, bloger apo jo bloger, kemi të bëjmë me një ngjarje e cila ka dhe dhunë brenda. Për sa kohë ka dhunë, ne jemi shumë serioz në trajtimin e kësaj. Ka dhunë referohen spray zoti Peleshi që është përdorur dhe kundra protestuesve nga policia e shtetit? Nuk kanë lidhje këto, sepse këtu nuk bëhet fjalë për një protestë të lishme, bëhet fjalë për një dhunim, pra për një futje në një institucion. Në mënyrë të pa autorizuar, një institucion i cili ka statusin zonë ushtarake, pra nuk lejohet të shkelu ligjin, nuk bëhet fjalë për një protest me lejë. Informacionet të sigurta që ne kemi në çantën e një prej turistëve janë gjetur edhe pajisje për xhimi. A ka komunikuar shteti shqiptar zyrtarisht me agjencitë partnere, me NATO-n, mbrëmjen e djeshme, por edhe ditën e sotme pasi e duke qenë që ne kemi informacion që aty u gjetur një pajisje për xhimi, kjo gjë shkon përtej një debati ose një gjëje thjesht fotografike që disa persona kanë hyrë dhe kanë bërë fotografi. Sa serioze zoti Peteshi është situata qoftë për të transferuar në media, në qoftë edhe për qytetarët që po na ndjekin në këtë moment. Shpresoj të mos jem lexuar si sikur kam dashur ta shes si një proces fotografimi. Thash të kundërt. Nuk thash të kundërt, që ne e trajtojmë me shumë seriozitet, madje këto ngjarje tani i vendosin në kontekstin regional dhe gjeopolitik. A keni informacion për pajisjen e përgjimit që? Nuk e kam të informacion, nuk mund ta konfirmoj këtë informacion, por siç e thash, po bëhen hetime. Pajisjet e gjetura në Sezan, zoti ministër, sepse edhe pajisjet e gjetura spionazhe të paktën përgjimin në ishullin e Sezanit pati një le të themi një terr informativ sa i takon këtyre pajisjeve, lidhen me shtetasit rusë ose me spionë të tjerë. Nuk mund të konfirmoj asnjë lidhje, nuk ka lidhje ndërmjet këtyre ngjarjeve deri tani, nuk është gjetur ndonjë aparat i përgjimi në Sazan. Ka patur shumë spekulime, për to e kisha fjalën, edhe kur i përmenda, spekulime mediatike apo politike. Tani duhet të thënë që politika e ditës lokale e ka hapësirën e fantazisë shumë të madhe sa këto çështje. Në këto çështje ne nuk jemi socialist apo demokrat, ne këto çështje jemi shqiptarë. Ne referohemi deklaratave të kryeministrit i cili shpreh se ata dyshojnë për spionazh, zoti Peleshi. Pyetja ime është, ju lutem ta përfundoj. Patjetër. Kemi shumë të drejtë të dyshojmë sepse çdo shtetasi juaj që futet në një zonë të ndaluar ushtarake dhe për më tepër kapet duke fotografuar, me shumë të drejtë dyshohet për spionazh. Po ju lutem, pyetja ime është, çfarë mund të spiononin këta shtetas rus në një uzinë që huaj tha të shijash funksionin dhe ka 3 vite pa energji elektrike? Këtë do ta zbardhim. Nuk është e vërtetë që ka 3 vite pa energji elektrike. Nuk është e vërtetë që është ai ka ndërprerë. Nuk është një uzinë e braktisur, është një uzinë që ka ndaluar prej shumë vitesh, që në vitin 92, nëse jam i sakt, aktivitetin e prodhimit të armëve, pra nuk kam aktivitet. Është në një konservim. Natyrisht që mund të ishte zhbër, po ja që vinë edhe kora si këto, kur na duhet që të kalojmë nga politika e demilitarizimit dhe deri para pak viteve në një politikë të modernizimit të ushtrisë dhe pse jo të tërheqjes së investitorëve vendas apo tuaj për të riaktivizuar edhe ato industri të fjetura ushtarake apo të lëna pa funksion, pa vendosur eficiencë nga e kaluara. A e lidhni këtë incident me incidentin e ndodhur rreth një vit më parë në Kuçov ku u kap një dron? S'kam të dhëna për lidhje me atë incident. Çfarë masat ka marrë qeveria shqiptare, sepse para disa viteve në bazën e Pashalimanit ka pasur janë thënë që kanë qenë gazetarë rusë, dy persona, të cilët janë kapur dhe më pas ata janë kapur sërish në Rahovet nën akuzën e spionazhit. Në kushtet të tilla, në momentin që vijnë shtetas të tillë në Shqipëri, çfarë procedurash bën shishi, çfarë procedurash bëjnë agjencitë inteligjence, sepse ndoshta nëse ne do të kishim marrë masat më herë duke i referuar situatës në Pashaliman, nuk do ishim në këtë situatë. Në cilën situatë? Se nuk besoj se jemi në një situatë ku nuk ka patur veprim dhe reagim nga ne. Jemi në situatën kur ju nuk e dini çfarë ka ndodhur zoti Peleshi, akoma nuk dini të thoni nëse janë bloger apo nëse janë spion. Unë nuk kam të drejtë ta them pa patur hetime dhe zbardhje të çështjes. Pra qeveria e di nëse janë bloger apo janë spion? Askush nuk ka të drejtë të paragjykoj pa patur një hetim të. Ju nuk po na thoni nëse janë bloger apo janë spion. Po si mund ta them këtë? Kush jam unë që të ju duhet të jep informacion për ngjarjen? Ju vetë qeveria është ka mbaruar hetimi. Janë në hetim. Unë nuk mund të parakaloj gjithë procesin e hetimit. Ngjarja ka ndodhur dje dhe sot jemi pa kohë pas ngjarjes. Besoj që me sa kam informacion, për ecurinë e hetimeve pas pak orësh ose minutash do të keni një informacion nga grupi i hetimit. Zoti Peleshi, unë jam ministri i mbrojtjes. Përpara disa ditësh si ministri i mbrojtjes mund të përgjigjem se çfarë masa kemi marrë ne për të ruajtur objektet tona, se si efektivat tona, në këtë rast dy ushtarakët Adriani dhe Aldo kanë vepruar sipas detyrës. Kanë zbatuar gjithë rregullat, kanë reaguar,
nuk e kanë lëshuar detyrën, edhe kur janë dhunuar, kanë me sukses kanë neutralizuar një person që ka rënë aty kundër rregullave. Tani mos e devijon se nuk i shërben askujt kjo. Ju lutem, me që ju ka tre vite, mund të na thoni nuk sa vite, vite ka? Nuk ka tre vite, unë nuk di që sot nuk ka energji aty. E para, e dyta, nuk ka uzin në punë. Dhe për të sa s'ka uzin, nuk mund të ngrem një alarm pse s'ka energji uzina. Është një territor. Nuk ka drita, me dritat e telefonit, zot ministër. Siç e mbrojtën me shumë përgjegjësi, edhe përgjegjshmëri dhe me shumë sukses. Ata janë të lënduar. Dhe siç e mbrojtën. Detajet janë të lënduar. Po çfarë doni thoni që energjia elektrike? A kanë pasur masa mbrojtëse ushtare të cilët kanë ndalonte sprejin? Jo, dua të them, kjo uzinë dhe këta njerëz si punojnë këta ushtarë, si e mbrojnë këtë uzinë? Kjo është pyetja ime. Me çfarë mjetër, sepse ata janë neutralizuar. Nëse doni ta përsëris, uzina ka statusin shoqëri aksionere, por nuk është me aktivitet. S'ka aktivitet prej 30 vitesh. Zotë Peleshi, nuk është mbyllur në kuptimin që të zhbëhet, për shkak se ishtë industria ushtarake e jona, mund të vendoset në momentet caktuara, si që vlerësoj unë këto momente, në eficiencë. Në këto momente, nëse doni të azjerojmë qiktemen, për shkak edhe të agresionit rusë në Ukrajinë, është rritur kërkesa për armatim, për municion, për shkak se gjitha vendet kanë rritur gati shmëri në Europë edhe me gjerëse kaqë. Në këto kushte edhe ne, kemi bërë mirë që nuk i kemi shuar përfundimisht, industrinë tonë, që Poliçanin, Mjeksin apo Gramshin, sepse tani po mendojmë edhe jemi në kontakte me investitorë vendas dhe të uaj për t'i rivendosur në punë. Do t'a jepim me koncesion? Do t'i vendosim në eficiencë. Tani, e pyeti tjetër, keni pasur kontakte nga ambasadori, si rus? Si ministri i mbrojtjes, a keni komunikuar me ambasadën ruse dhe me vendet partnere që janë interesuar? Me ambasadat nuk komunikon ministria e mbrojtjes, komunikon ministria jashtme. Pa dyshim janë bërë gjitha komunikime dhe me vendet partnere. Ne nuk kemi vendet partnere. Shqiptarët duhet ta dinë që ne nuk jemi të vetëm. E para një nuk është çështja Shqipëria është e sigurt, edhe Kosova është e sigurt. Fori NATO është në Kosovë. Njësi për veprimet e dyshimta të makinës, sepse ka qenë prej po bën disa ditë që qarkullonte në zonë. Ishin vritur? Janë Picasso, po janë vritur nga strukturat tona edhe të inteligjencës. Më pyetët nëse ka agjenci të inteligjencës, po agjencia jonë e inteligjencës, sigurisë dhe mbrojtjes, ka qenë pranë ngjarjes, ka qenë vazhdimisht e informuar që kur ka lindur dyshimi dhe derisa ka ndodhur ngjarja. Çfarë mesazhe janë marrë kur janë bënë rëndë vizitë dyshimta? Do të kishte më shumë siguri, nuk di si ti përgjigjen, përderisa ne e kemi mbrojtur, po nuk është se ka ndodhur nuk është se nuk ka patur reagim apo nuk është kapur personi që ka tentuar të hyjë pa lejë në territorin ushtarak. Për personat që ka hyrë brenda në uzinë. Personi që ka përzyer gardin e uzinës, është personi i cili është kapur dhe është ndaluar nga dy ushtarakët tanë. Në momentin që është ndaluar nga ushtarakët tanë, ka përdorur një sprej, i cili ka lënduar dhe dy ushtarakët, të cilët fatmirësisht sot janë në gjendje shumë mirë, kanë patur një natë të qetë dhe sot besoj do të dalin nga spitali. Çfarë do të thotë me këtë shtet, do deportohen siç ndodhi në Pasha Eliman? Pra si mund të përgjigjem pa mbaruar hetimin dhe pa marrë vesh se çfarë janë, për çfarë kanë ardhur edhe çfarë vepre kanë konsumuar? Natyrisht kanë konsumuar vepra penale, sepse nuk mund të dhunosh një ushtarak në detyrë, por do merret vendimi pasi ta kemi të zbardhur çështjen. Ju ftoj të bëni durim, madje ta nxisni përmes influencës tuaj mediatike zbardhjen sa më të shpejt edhe më korrekte të institucioneve tona për këtë ngjarje. Faleminderit.